ditë të sot. Me falemderit Ergys për gjitha informacionet. Por opozita nuk është dakord, sikurse e përmendi edhe Ergysi, për ngritjen e këtij komisioni të posaçëm dhe për të marrë të dhënat dhe informacionet më të fundit që vijnë nga kampi opozitar. Do të lidhem pas pak momentesh me të qëngati me kolegun Osman Stafa, i cili ndjek nga afër zhvillimet e opozitës. Do të shohim se si do të jetë ecuria e saj në seancën plenare të ditës sot, me seanca pritet nis në orën 10. Mirë, kam Osmanin gati. Osman, të përshëndes, mirë mëngjes. Si da, përshëndetje. Në fakt, ditën e sotme, opozita, ashtu si që ka lajmëruar dhe ditën e djeshme pas mbledhjes grupit parlamentar të Partisë Demokratike të rithemeluar, kanë vendosur të mos mbështesin platformën dhe ato çfarë Partia Socialiste e cilëson si një komision të posaçëm për mirëqeverisjen dhe antikorrupsionin, për shkak se të paktën nga Zmend Bardhi, në cilësinë e kreut të grupit parlamentar, ditën e djeshme tha se deri në momentin që ai bëri deklaratën nuk kishte një projekt vendim të publikuar, dhe në fakt ai rezultoi se u publikua më vonë nga mediat sa i takon propozimit që bën Partia Socialiste për këtë komision, ndërkohë që ditën e djeshme ata u cilësuan pra njësër eksponentës të rëndësishëm të Partisë Demokratike të rithemeluar përpara kamerave. Ata deklaruan se nuk janë dakord për që opozita, pra shumica grupit parlamentar Partisë Demokratike, të ulet për të diskutuar me Partinë Socialiste reforma për mirëqeverisjen dhe antikorrupsionin, për shkak se ata mendojnë se Partia Socialiste ka pasur 11 vite kohë për ta luftuar korrupsionin nëpërmjet reformave të ndryshme që qeveria mund të ndërmerrte, por jo vetëm që se kanë bërë këtë socialistët, deklarojnë demokratët, por nga ana tjetër janë bërë pjesë e korrupsionit me afera të ndryshme, duke i përmendur dosje të rëndësishme, siç është ajo e inceneratorëve apo dosja 5D, pra dosja aktuale, e cilat prokuroria e posaçme është duke i hetuar, por nga ana tjetër duke përmendur dhe eksponent të rëndësishëm që në nivel zëvendës kryeministri deri në nivel deputeti apo kryebashkiakësh, të cilët janë sot në pra nën hetim nga apo të dënuar nga sistemi i drejtësisë shqiptare. Për këtë arsye opozita nuk i beson majorancës se ka të sinqert këtë çfarë deklaron për të luftuar korrupsionin edhe për të bërë reforma për mirë qeverisje, por deklaron se teksa vetëm një vit kohë na ndan nga zgjedhjet elektorale të vitit 2025, e gjitha çfarë po bën Partia Socialiste, ata deklarojnë se është një propagandë dhe që i shërben vetëm çështjes elektorale, pra fushatës elektorale që do të zhvillohet një vit më pas. Po, faleminderit shumë Osman, do të kemi të tjera lidhje të drejtë për drejta bashkë me të nisur edhe seanca plenare.